Natysh pas një paraqitje që do mundohem të mos jetë shumë e gjatë, edhe pse ka shumë gjëra për të thënë, ju takon ju të bëni të gjitha pyetjet që dëshironi, dhe duke qenë se jam i bindur që ju do pyesni për politikën, unë politikën do t'ja lë juve të pyesni, ndërkohë që do të fokusohem tek aspektet e qeverisjes, duke filluar me ekonominë, e cila edhe pse në një situatë krejt jo normale, që do të thotë të pafavorshme për ekonominë, as pak nxitëse, po frenuese për investitorët dhe për konsumatorin, u rrit krahasuar me një vit më parë me 2.21%, ndërkohë që efekti i thatësirës së madhe është i ndjeshëm, duke pasur parasysh se vitin shkuar patëm një vit me shumë rreshtje, që do të thotë edhe me një mundësi të shtuar për rritjen ekonomike si rezultat i prodhimit lart të energjisë. Përtej këtij fakti, mbetet prioritare që të fokusohemi tërësisht më tutje tek investimet publike dhe investimet private, vendase dhe të huaja, diçka do të them më poshtë, tek të ardhurat që siç mund ta dini kam pasur një periudhë problematike për pasojë të frymës antishtetit që u injektua në mënyrë të vazhdueshme dhe në forma shumë agresive, gjë që ka ndikuar pa diskutim edhe në rritjen e informalitetit. Informaliteti tani është në fokus dhe do të mbetet në fokus për ditë deri në fund të mandatit. Punësimi ka shënuar një përparim që në raport me trendin historik vjen me një ulje të re nga 6 mujori i parë i vitit shkuar, është rritur 1.4% krahasuar me një vit më parë dhe plus 0.6 krahasuar me 6 muajin e parë. Një fakt vlen të nëvizohet: zyrat e punës vetëm në këtë 6 mujor kanë realizuar 16.000 punësime. Por në të njëjtën kohë informaliteti në punë ka shënuar rritje. Pra, mos regjistrimi i punojësve, gjë e cila është integruar në operacionin anti-informalitet që, si që thash, do të vijoj intensivisht çdo ditë deri në fund të mandatit. Dhe këtu dua të ritheksoj se është një kosto e madhe
ajo që vjen si pasoi e shkeljes ligjit në rastet kur konstatohet pasi dëmi që i vjen një biznesi të paregjistruar apo në aktivitet informal është shumë herë më i madh se sa fitimi përmes informalitetit. Financat publike janë të qëndrueshme dhe borxhi rezulton me një ulje në raport me qershorin e vitit shkuar, minus 2.16%. Tregtia me jashtë posaçërisht në zërin eksport i produkteve bujqësore ka shënuar një rritje me 12%, ndërkohë që importi është rritur vetëm me 1.2 dhe për herë të parë kemi një ngushtim të bilancit import-eksport në sektorin ushqimor 9-3. Por, dua ta theksoj fort se kemi hyrë një fazë të re, jemi në hatë e parë, të një lufte pa kompromis për të garantuar sigurinë ushqimore, si që e ndjeni për para pak ditësh, ku vëndi miratoi ndryshimet në kodin penal dhe sankcionet për abuzusit me produktet ushqimore, tani më janë teje të rënda. Teje të rënda. Dhe ne nuk do të ndalemi në goditjen e tyre. E një bindur që në gjysmën tjetër të vitit dhe në vitin vijim, do të kemi raste shëmbullore goditjesh që nuk ja uroj asnjë si përmarsi në fushën e tregtisë prodhimeve ushqimore, por askush nuk duhet të harroj se tani më janë një sër sankcionesh me heqje lirie për ata që abuzojnë me ushqimin. Nga ana tjetër, në këtë 6 muajor kemi 16.000 hektarë më shumë si përfaqe tokë të ujitur, dhe po ashtu jemi shumë të inkurajuar nga ecuria e punës me disbursimin e fondeve europiane përmes programit parë të financimit europian për sipërmarsit dhe për fermerët. Për te të gjithë situatës as pak inkurajuese, në 6 muaj e parë të vitit kemi një rritje me 11% të vizitorëve të huaj. 2.13 milion. Është një rritje e 11% krahasuar me 6 muajin e parë të vitit shkuar. Dhe sot që flasim, në Shqipëri, rezultojnë 220 hotele më shumë, pra të çelura, në dispozicion të infrastrukturës së mikpritjes, se sa një vit më parë. Por, nga ana tjetër, dua ta theksoj se nuk mjafton, dhe vazhdim të punojmë intensivisht për të siguruar një volum të konsiderueshëm investimesh të huaja në turizëm. Nga një anë e dini që tani më kanë filluar hotelet me pesyje të nëshkruajnë kontratat dhe jemi duke diskutuar intensivisht për disa projekte të mëdha, të cilat uroj që të mund të fillojmë të materializojmë si kontrata në
pjesën tjetër të këtij viti. Lejoni që të mos jap më shumë informacion për këtë, sepse janë negociata që zhvillohen në konfidencialitet sipas kërkesës së sipërmarrësve të investitorëve Huawei që hynë në investitorët e mëdhenj të tregut global të turizmit. Përsa i përket infrastrukturës, më në fund, rruga Tiranë-Elbasan nuk është më në agendën e shqetësimeve të atyre që përdorin atë aks dhe as të qeverisë, është përfundimisht në dispozicion në gjatësinë e saj të plot, të gjitha peripecit dhe zvarritjet e pafundme si rezultat i projektit skandalos dhe i procedurave skandaloze të kryera në të shkurën, i përkasit të shkurës. Është hapur, sipas zotimit, një kursi që lehtëson ndjeshëm trafikun në bypassin e Fierit. Synojmë që përpara sezonit të ardhshëm, bypassi i Fierit jetë i tëri në dispozicion të gjitha atyre që do të qarkullojnë drejt Vlorës apo nga jugu përmes Fierit drejt Tiranës dhe më tej. Janë realizuar 40% e punimeve në rrugën e Arbrit, është një progres shumë i kënaqshëm dhe fal partneritetit publik-privat, një termi të kriminalizuar si rezultat i shfrenimit propagandistik, shumë shpejt, Dibra, dhe gjitha zonë e izoluar prej dekadash për të mos thënë shekuish, do të jetë e lidhur me kryeqytetin dhe do të jetë faktikisht një territor i ri që do të zbulohet në sytë tan, një astëk i gjelbër i Tiranës, në një aks me bukuri prallore dhe me potenciale fantastike. Ka përfunduar edhe odiseja për çeljen e tunelit panoramik të Bugradecit. Së shpejti nisim punimet për aksin Milot-Baldren dhe Orikum-Dukat. Aksi Milot-Baldren është pjesë koridorit blu, pra koridorit Europian dhe pjesë e projekteve rajonale të procesit të Berlinit, ndërsa Orikum-Dukati është një tjetër aks me rëndësi strategjike për zhvillimin e turizmit, të cilit patjetër duam të bashkojmë tunelin e Llogaras, gjë për cilën ka nisur studimi dhe së shpejti nis projekti. Mëtej është prioritet nisja e punës për rrugën Shëngjin Velipoj, po ashtu për rrugën e Thethit. Projekte këto tani më të finalizuara dhe të financuara që thjesht janë në fazat e fundit të procedurave. Nga ana tjetër, është rruga e shumë premtuar dhe shumë pritur e Semanit. Të gjitha këto në kuadrin e një programi që do të fokusohet në periudhën vim, pra shtator të këtij viti, korrik të vitit 2020, fuqimisht tek infrastruktura turistike dhe ajo e
lehtësimit të qarkullimit produkteve bujqësore. Do të nisim së shpejti rrugën Gusmar-Kuq, e cila do të integroj të gjithë zonën e Himarës dhe të Lumit Vlorës, duke bërë një lidhje të drejtë për drejtë dhe të shpejtë edhe me pjesën e Tepelenës dhe gjithë zonën e mrekullueshme malore të Tepelenës, ku kanë nisur edhe disa investime inkurajuese përsa i përket turizmit dhe agroturizmit. Do të vijojmë me projekte, do me thënë se me Beratin dhe me Gjirokastrën. Pa diskutim që Shkodra do të marë një rëndësi të veçantë, do të jetë një zonë me prioritet strategjik, dhe ku flasë për Shkodrën, kam parasysh qytetin e Shkodrës, por dhe gjithë rajonin e Shkodrës, dhe për këtë jemi përgatitur dhe kemi një sër projektesh që nga finalizimi projekteve të nisura ose endet mbetura në start për shkak të murit shurdh të deridjeshëm të bashkisë Shkodër, deri tek disa projekte më të gjëra që synojnë të krijojnë një atraksion të ri turistik që nga Liqeni deri në Alpe. Nga ana tjetër, do të kemi në fokus Pogradecin, një tjetër zonë me potencial të madh turistik, ku jemi gati me disa projekte të rëndësishme, cilat nuk kemi mundur të startojmë më parë, sepse i kemi rënë Pogradecin gjithmonë nga anash, për shkak se kemi pasur një pamundësi të plot komunikimi me bashkinë. Do të fokusohemi në krijimin e aksesit në tre parqe të mrekullueshme të vendit që sot janë pa akses: Parku i Lurës, Parku i Korabit dhe Parku i Shebenikut në zonën e ndërmjetme midis Librazhit, Dibrës dhe Maqedonisë së Veriut. Dhe nga ana tjetër, do të ecim me projektin e rrugës Berat-Fier, një aks në gjendje të mirë, por shumë i rëndësishëm.